Nuk është e kapshme për logjikën e tyre një njeri i kalbur, i tretur, i hargjuar, në orin gjallë dhe njëherë. Që është të të thonjë dhe ty dhe Musa të. Se a kap aty dhe të sodit, sepse e matë, e peshan, e shikan në synin e forcës dhe të fëqis dhe takatit ti. Se ti matë që punë me takatin tënë, po ka me dalë që shtu. E mirë, a me takatin tënë, e synin tënë, o kriju kje qeje kje tokë, për qaj zetë që më krijej mu, o më rinjallë, për dire sa patë fëqim më më kriju mu dhe ty, dhe gjdo gja që apëshofim, e pëse s'ka fëqim më rikriju edhe njëherë, ku është problemi, ku është pa aftësia, ku është? Unë mendej, Zotët dhe Mësimiri, se këta nënë dhe dijen e vetë. Nënë dhe dijen e vetë. Ose gjithëherë, ose spaku shumëherë, e kanë pas një bindje se një nëmirë i kamën si më në rinjallësë. Vdesim. Tretemi. Zhdukemi, bëhemi dhej, bëhemi hi. E pluhër, kaldemi, së betet asë gjë me kalimin e kohës. Prapë me mërin gjallë në kryesa të reja, valë ka mundësi diçka e tijlë të ndodhë, sepse pejgamberi pjo thëtë, këni mërin gjallë dhe njerës. Ta shkëta, po e largojnë, largë meqë. Se në bastinë, jarë meqë, nuk është e kapshme për logjikën e tyre një njeri i kalbur, i tretur, i hargjuar, në orin gjallë dhe njëherë. Që është të të thonjë dhe ty dhe Musa të. Që është të thonjë? E inna lefi khalqin gjedid, prapë kemi bo kryesa të reja edhe njëherë. Së ne ka. Ata thënë, se a kapë aty dhe të sodit, sepse e matë, e peshan, e shikan me synin e forcës dhe të fëqis dhe takatit ti. Se ti matë që punë me takatin tënë, po ka me dalë që shtu. E mirë, a me takatin tënë, e synin tënë, o kriju kje qeje kje tokë, me si këqyrë gjanat me synin tënë. Me synin tënë, me kanarin tënë, i këqyrë gjërat që e mdorën tane. Unë më je qëj këta në aldë. Syni jam, heç për e kapë dorat dhe se në qëj këta. Dhe me deshte ka për gjuhë që atje. Syni jam. Po syni jam, nuk thët që në më je qëj këtë gjami dorë që të me kapë. Andaj se njësi heq. Pra, nëse matëm senet me sytë tonë, me peshojë, me kanarë tonë, po, kalbet njëri që është morin gjallë. Po dhe, ti me qa po fletë? Po fletë me gjuhën e mentalitetit tanë, si njëri. Po kërkush nuk po thotë që ti i rinjallë njerëzit. Kërkush nuk tha. Andaj, mati senet peshojë gjanët me syrin, e ati që ka kriju e qejt dhe token, që të ka kriju ty, dhe jetet ishin pak ma herët, pak ma lartë. Nëse i matëm sene ti peshojnë, jo me kanarin tënë, jo me fënqin tënë, me fënqin Allahot, që të sene shtë. Dhe me njëherë bëjmë të slim, pa. Sepse më ka kriju Zotë, mu babë nana së më krijoj, asë një fabrikë së më krijoj, mu më krijej Zotit, për qaj zetë që më krijej mu, o më rinjallë. Për dire sa patë fëqim mu më kriju mu dhe ty, dhe gjdo gjatë që apëshofim, e pëse s'ka fëqim një rikriju edhe njëherë, ku është problemi, ku është pa aftësia, ku është? Në cëllën pikë është dëpsia, ku ka dëpsi këtu, ku ka? Pra te modhi Allah, te bare këtë alanë për në thëtë belhum, Bilika e Rabbihim kafirun. Ata, përmohojnë rinjallën para Zotit, nuk përmohojnë fëqinë e Zotit, sepse ta e besun që Zotit ka kriju tokën dhe qijit.
Edhe kemi thamë shumë se njëherë, kur pyteshin, kush i krejt tokë dhe qi, thujnë Allahu. Nuk po të dëshojnë fëqinë e Zotit, por s'po dëjnë e besu ahiretin, ja kja veç, kje veçanta. Ami, e ka kriju tokën qi, po, por morin gjallë dhe njëherë, ja. Ja, në fakt, unë mendoj, Zotit dhe nësi mire, e nuk kanë thonë shumë komentatorë, këta që po du me panëve. Pak i kanë thonë shumë. Unë mendej Zotit dhe nësi mire, se këta nënë dhe dijen e vetë. Nënë dhe dijen e vetë. Ose gjithëherë, ose spaku shumë herë, e kanë pas një bindje se një menjë ka mundësi me nërë njallësu. Së kurse të sotit, ka njerëzit të sotat e istat të sotit. Ai edhe nëse të kundrështon njërën më të prerë, njërën më të rrëpë, bindu që nëse ti i fort në debatë me te dhe i sjellë faktet forta, apo lezën faktet forta, e shpe e thonë ti lezën dikon, dhe i më hanë, dhije se në ndedhijin e ti kom një sijlë, qoftë edhe natën, qoftë njësra, pas njësra, qoftë mas të akse shpinin tyja, ose herdokur, a thumër një me, këna me dalë për asë. Por si akana, se ka durë të thotë, se ka gjepa të bëshë, se s'ka punu kur gjonë, sepse është i bindun që po që se është që ajo ditë, akë, dhej hali për ta. Andaj më mundu me mëhu, sigur me ikë vërtetës, sigur se njerëzit që mundohë me ikë vdekjes, ta në besojnë vdekjë njerëzit. Amo, me i lutë njerëzit, shumicën absolutë të tyne, po të testejshë. Me pas mundësi bojnë që mësë me ikë vdekjes. E më mundohë me mëhunit vërtetë, që ata në ndedijen e tyne, krejtë e dinë dhe e besojnë se kanë me dekë, kanë me dekë dhe nuk kanë mundësi në shketu vdekjes. Por prapë, sikur se nuk dërzohen, sikur se mundohen me mëhu një rallet e tjilë. Por dërësa ne musliman, ne lehte presën të tjilë. Lehte presën. Nakojtës, nakojtë e feni letë, unë takona, stakona vdekja. Vdekja është një proces të cilë ka të saktu Zotit. Ka thonë Allahu, kullu nëfsin dhe i ka kërmohë, është dhe njëri ka për të vdekur, andaj dhe në këna me vdekur, veç me faqet barë dhe o zëtë letan e qasin e vdekes dhe mas vdekes. Ka që? Letë i prejtojmë dhe i përbalojmë dhe i perceptojmë të gjama. Sepse ne besojmë bëndë shumë edhe jetën pas vdekjesë.